Pas zhvillimeve të ditëve të fundit, kryedemokrati Lulzim Basha ka nisur takimet dhe konsultimet me aleatet për vijimin e aksionit opozitar. Gjatë takimit, që ka zgjatur rreth 45 minuta, Basha ka diskutuar për zhvillimet më të fundit në vend dhe se si do të vijë aksioni opozitar, ku opozita pritet që fundjavën tjetër të zhvillojë dhe protestën e radhës. Kreu i LSHK-s, Dashamir Shehi, në përfundim të takimit, ka deklaruar se takimi me Bashën është zhvilluar për t'i dalë përballë situatës politike ku ndodhet vendi. Po sipas Shehit, opozita bashkuar ka vendosur të rikthehet protestave e javës që vjen në të gjitha qytetet e Shqipërisë për të mbyllur me një tjetër protestë kombëtare në fundjavë. Ky kryeminist bashkë me grupin e vet, do të thonë, duke mos pas asnjë lloj përgjegjësie në vend që ti përgjigjesh dekretit presidentit dhe të hapshim një shtek për të gjetur një zgjidhje krizës, po kërkon vetë dhunën dhe përplasjen. Ne do të po bëhemi gati për një miting tjetër të madh në Tiranë, një protestë kombëtare. Deri me datën 30, Shqipëria jonë, pak Shqipëria opozitare, do të jetë në këmbë që t'ia bëjmë dije atyre që mendojnë që mund të kthejnë kohën e 30 vjetëve përpara, që ajo ka përfunduar një herë mirë. Gjatë konferencës për shtyp, Shehi ka folur dhe për takimin e zhvilluar me presidentin në lidhje me datën e re të zgjedhjeve lokale. Presidenti pati një kërkesë të tillë, sigurisht plotësisht të ligjshme, sepse ka detyrim i kushtetues që të shpallë një datë zgjedhjesh. Nuk është në agjendën tonë data. Thash, ne kërkojmë një situatë të re politike, po ditën që të përmbushen ato kushte që kemi kërkuar, sigurisht që çdo datë do të ishte e vlefshme. Kemi edhe 2 muaj verë për para pushime, në një farë mënyre, gjykoj që nuk bëhet më fjalë për data këtu. Vendimi i presidentit që është shumë pozitiv për t'i dhënë kohë të gjithëve të reflektojnë. Pastaj në kompetencën e ti mundet që Zoti Meta dekretoj datë tjetër, për këtë nuk do të thotë që automatikisht ne jemi dakord. Kryedemokrati Lulzim Basha me zditën e sotme zhvilloi një takim me aleatët e tij, ku diskutoi në lidhje me situatën politike në vend dhe vendosin e datës së ardhshme për protestën kombëtare.